si drejtorisë antidrogës italiane dhe maskon tashmë përfundimisht qeverinë shqiptare dhe ndërkombëtarët që heshtën për kaq kohë. Ja çfarë paraqet shumë qartë raporti. Shqipëria është vendi i origjinës së shumicës së sasive të kanabisit që kanë si destinacion tregjet italiane dhe europiane. Vetëm në vitin 2017, nga 90 ton janë kapur, 41 ton që ishin kapur në 2016. Pra, imagjinoni me çfarë ritmesh është zhvillimi dhe trafikimi i drogës. Klanet shqiptare kanë treguar se kanë një aftësi në rritje të menaxhimit të kultivimit të marijuanës dhe trafikimit të saj. Grupet e krimit shqiptar konkurojnë me organizatat kriminale europiane për kontrollin e territorit të rrugëve trafikimit të drogës në Europë. Shqiptarët zënë vendin e parë në rrjetet kriminale të huaja të narkotrafikut, ku përfshihet dhe trafiku i drogave të rënda. Raporti vlerëson se 94 rastet raportuara në vitin 2017 të trafikimit të drogës janë më të larta në dekadën e fundit, ndërkohë që vlera më e ulët shënohej në vitin 2011 me 49 raste. Por grupet shqiptare nuk e kanë kufizuar aktivitetin e tyre vetëm në trafikun e marijuanës. Raporti antidrogës italiane shpreh shqetësimin se së bashku me Ndraghetën në Kalabri, e cila fal një rrjeti kompleks të lidhjeve ndërkombëtare, ka ende një rol kyç në trafikimin e kokainës në Itali në vitin 2017. Shqiptarët vinë të dytët nga personat e huaj të arrestuar për trafik dhe shpërndarje të kokainës, me rreth 1.100 persona, të cilët janë të arrestuar. Kurse, nga 10.000 të huaj të arrestuar për trafik droge, nga këta 2.000 janë shqiptarë. Më shumë se çka ushtar Shqipëria në forcat e saj të armatosura. Pra, Troçi Muhabeti, një ushtri e tërë me trafikantë dhe shpërndarës droge. Raporti tregon që propaganda e paguar e Edi Ramës nuk duhet na verboj, por duhet na zgjoj dhe të na bëj që të reflektojmë të gjithë së bashku. Të parat duhet minë në nënat, të cilat dhe gjitha në gratë të bëjemi bashk dhe të solidarizojmë njëra tjetrën në mënyrë të tillë për shpëtuar të ardhmen e fëmijëve tanë dhe për shpëtuar të ardhmen e Shqipërisë. Ky njeri po shkatron në rinin dhe të ardhmen. Ky kryeministër po shkatron kulturën dhe historinë shqiptare. Po shkatron themelin e shtetit, vlerat mbi të cilat ky vend mbijetoi me shekuj të tërë. Raporti i fundit është dëshmia e qartë e rënimit ku e ka çuar Edi Rama Shqipërinë me banditizmin e tij të paepur. Askush më parë nuk ka qenë kaq thellë i përfshirë në trafiqe dhe në lumin e bandave. Askush më parë nuk ka qenë kaq arrogant, tallës ndaj problemeve dhe halleve të shqiptarëve. Askush më parë nuk i ka shpallur luftë biznesit, intelektualëve, teatrit, duke qenë thjesht një armik i popullit të tij. LSI ka një plan. LSI premton që në 3 muaj të pastroj Shqipërinë nga droga dhe lumi i Edi Ramës, të çmontoj këtë qeveri dhe të shëmbi këtë sistem, dhe për 3 muaj Shqipëria t'i kthehet tashmë normalitetit dhe zhvillimit të saj ekonomik. Të pastroj Shqipërinë nga varat e pista dhe të sekuestroj pronat e mafjeve të cilave po implementohen çdo ditë dhe më shumë në territoret shqiptare. Taksa të ulta të menjëhershme për biznesin shqiptar, konkurrencë të pastër, zhdukjen e monopoleve, rikthimin e barazisë dhe demokracisë për shqiptarët e cila po mungon çdo ditë dhe më shumë. Shëndetësi dhe arsim të barabartë për gjithë shqiptarët pa dallim bindjesh politike. Të shpëtojmë trashëgiminë kulturore, e cila është e vetmja gjë që mban këmb vlerat e këtij kombi dhe të këtij vendi. Të shpëtojmë identitetin ton kombëtar. Çmontimi i kësaj qeverie është hapi i parë të cilët duhet ta bëjmë të gjithë së bashku. Faleminderit.